Shenjtorët e Shqipërisë, një podcast në Shqip, ku do të njohim kush janë shenjtorët e ditëve të mëvonshme në Shqipëri e kudo në botë. Në këtë podcast do të kemi bashkë bisedime me të ftuar, ku do t'i përgjigjemi pyetjes: çfarë do të thotë për ty të jesh një shenjtor i ditëve të mëvonshme? Unë jam Gjoni Myrtaj. Dhe unë jam Enida Rama Alushaj. Mirë se erdhët. Le të fillojmë. Përshëndetje miq të dashur, mirë se keni ardhur në podcastin ton Shenjtorët e Shqipërisë, një podcast në Shqip ku do të njohim kush janë shenjtorët e ditëve të mëvonshme në Shqipëri e kudo në botë. Jemi këtu në episodin ton të tretë. Unë jam drejtuesi juaj Gjoni Myrtaj dhe jam këtu me bashkëdrejtuesen Enida Rama Alushaj. Enida, si je ti këtë mëngjes? Jam shumë mirë, faleminderit. Këtu është ora 7 e mëngjesit. Si jeni juve? Që nga shumë herët aty. Po jemi mirë. Po, edhe unë jam shumë mirë dhe jam shumë e lumtur të jem me ju sonte. Me sa duket pas kemi një të ftuar të re në emisionin ton të kësaj radhes, kështu që mund të na bësh prezantimin, të lutem, Enida. Patjetër, ne kemi një të ftuar shumë të veçantë që quhet Angela Hyza Tresi. Ajo ka lindur në fshatin e bukur Frashër të Kuçovës. Aty ka kaluar fëmijërinë e saj deri në moshën 10 vjeçare dhe pastaj ka shkuar në qytetin e Vlorës, ku ka jetuar një dekadë tjetër. Pastaj në moshën 20 vjeçare ajo ka filluar misionin, të cilin e konsideron një kapitull pazëvendësueshëm në jetën e saj, dhe pas kthimit nga misioni ka shkuar në Amerikë që të vazhdoj shkollën atje. Aty është takuar dhe me dashurinë e saj të jetës, bashortin e saj Jeremy. Shumë mirë, shumë faleminderit. Mirë se ke ardhur, Angela. Faleminderit, jam shumë e lumtur të jem me ju. Do shta nuk e përmendëm gjatë biografisë së saj, po Angela është në fakt pjesëmarrje e grupit ton, e skuadrës ton Shenjtorët e Shqipërisë, në rolin e saj si producente. Kështu që jemi shumë i njohur që ajo është këtu me ne për të patur këtë regjistrim. Okej. Na thuaj pak, Angela, për prejardhjen tënde. Si ka qenë jeta jote në fshat në krahasim me atë të qytetit? A ka patur ndonjë ndryshim të madh? Dhe çfarë mund të na thuash për ndikimin që ka patur vendlindja jote në jetën tënde? Atëherë siç Anita përmendi, dhe unë kam lindur në Frashër të Kuçovës, që është një fshat pak a shumë në mes të Asgjërkundit. Edhe unë jam ashtu rrita, domethënë, si gjithë fshatat e Shqipërisë, por ky ishte gjithashtu një fshat shumë i vogël, edhe unë me familjen time pra jetonim diku në Kodra lart, ku kishte shumë pak njerëz, edhe ajo pjesë e jetës time ka qenë shumë e rëndësishme dhe shumë vendimtare për njeriu që unë jam bërë sot, sepse aty filluan ato mësimet e para që unë kisha për Zotin nga prindrit edhe nga gjitha gjërat, dhe filloi gjithashtu e dashuria që unë kam për shkollën dhe për edukimin që gjithmonë e kam pasur. Edhe të gjitha gjërat që unë mësova tek ai fshat i vogël është çfarë më shtyn pastaj më vonë në jetën time dhe që më çuan të merrja vendime të ndryshme në jetë. Shumë eksperiencë e bukur. Unë në fakt kam jetuar për disa kohë në fshat dhe krahasimi me qytetin është komplet i madh. Unë preferoj më shumë fshatin sepse është një vend shumë i qetë, shumë i bukur dhe i pastër, kështu që më bëhet qefi dhe ti ke patur një eksperiencë e bukur atje. Po, edhe domethënë duke krahasuar me qytetin është shumë, domethënë është ndryshim shumë i madh siç e the edhe ti, dhe mendoj që unë qëllova shumë e fat që mund t'i jetoja të dyja. E kupton, mësova ato gjëra që duhet të mësoj nga fshati, sepse fshati ka gjëra shumë të mirë, por gjithashtu kam pasur atë mundësitë që t'i jep vetëm qyteti, që nuk do t'i kisha pasur nëse do kisha vazhduar të jetoja në fshat gjithë jetën time. Unë mendoj që një nga gjërat e veçanta është ajo ndjesia e komunitetit që krijohet në fshat, sepse në qytetet e mëdha, më thënë, nuk e ke atë ndjesinë që, më thënë, praktikisht nuk e njeh fqinjin tënd, nuk je kështu i vetëm, edhe është një ndjesi e bukur, mendoj që ti jesh pjesë e një komuniteti, thënë, gjithë e njohin njëri tjetrin, gjithë ndihmojnë njëri tjetrin, dhe mendoj që kjo është një gjë që ndihet në fshat tani. Po zbehet, sidomos këtu në Shqipëri, thënë, po zbehet ajo tradita e komunitetit, thënë, ke filluar të bëhemi shumë të veçuar. Po, edhe këtu, domethënë që ose Shqipëri po zbehet, këtu ku jetoj unë në Amerikë është edhe me zbehur akoma edhe më shumë. Kështu që gjithmonë mendoj sa me fat që jam, që kam mundur të jetoj në atë lloj mënyre, dhe tani kam një
jetoj në qytet, ku kam më shumë mësim, më shumë gjëra normalisht, edhe jam shumë e bekuar në jetën time, por ajo jetesa që më kisha në fshat, eksperienca ime në fshat më ndihmon që të qëndroj e përulur, dhe që të mbaj mend gjërat që kam vërtet rëndësi, si familja, komuniteti e gjitha këto gjëra. Patjetër. Angela, unë doja që të na flisje pak çfarë roli ka pasur besimi yt në Zot në jetën tënde para se të njihesh me kishën. Po, patjetër, siç e përmenda, domethënë besimi im, unë gjithmonë kam pasur besim që kur kam qenë e vogël, sepse prindërit e mi gjithmonë kanë vendosur Zotin në fillim. Si shumë prindër shqiptar besoj, domethënë ne u rritëm musliman, si shumica e shqiptarëve, po jo që praktikonim tamam fen, por thoshim që ishim muslimane edhe prindërit e mi gjithmonë vendosin Zotin në fillim. Thoshin çdo plan që ata bënin, thoshin nëse Zoti e bën mbar. Nëse diçka më shkon mbar, thoshte s'ka gjë se Zoti do ta rregulloj. Edhe gjitha këto gjëra. Dhe që fëmijë jam rritur me këtë idenë që çfarëdo që unë bëj në jetë është shumë e rëndësishme që Zoti është i kënaqur me zgjedhjet që unë bëj. Edhe kjo pjesë, domethënë, prindërit e pa kuptuar vetë ishin ata që më çmuan mua më vonë drejt kishës, edhe që ju bashkova kishës. Shumë mirë, faleminderit për këtë gjë. A mund të na flasësh në fakt si u njohe ti me kishën, sepse përmende gjatë biografisë tënde që u njohe në moshën 17 vjeçare apo jo, cila është mosha e adoleshencës ku shumë të rinj përballohen me sfida të ndryshme të jetës. Çfarë të shtyu ty të bashkohesh me kishën tonë, pra kishën e Jezu Krishtit të shenjtorëve ditëve të mëvonshme? Atëherë, siç thash, domethënë Zoti gjithmonë ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme në jetës time. Edhe në këtë kohë, në moshën 16 vjeçare, ishte kur unë fillova të kisha më shumë pyetje. E kupton sepse thosha besoj te Zoti, okay, po kush është ky Zoti? Duhet i bëj këto gjëra, e kupton, feja muslimane ka shumë gjëra, thosha duhet jem serioze për këto gjëra apo jo, jam muslimane apo jo, a besoj te Zoti apo jo. Kështu që fillova të investigoj më shumë edhe të lexoj më shumë për fe të ndryshme. E kupton, edhe vajta në kisha të ndryshme në këto kohë, edhe më mend në fakt kur isha akoma 16 vjeçe, para se të besha 17 vjeçe, domethënë që lexova në librin e historisë edhe që s'kam pranuar kur që thoshte pasi vdiq Jezu Krishti, kjo ndodhi. Edhe aty e kuptova që Jezu Krishti jetoi vërtet, nuk ishte thjesht një prallë që un kam dëgjuar, sepse deri në atë periudhë thjesht mendoja që është diçka që besojnë katolikët, por nuk është i vërtet ose gjëra të tilla. Edhe aty e kuptova që ky është edhe fakt historik, nuk është vetëm një gjë që i përket vetëm një feje. Edhe aty më lindi dëshira për të mësuar më shumë për Jezu Krishtin. Edhe më vonë ishte kur vllai im solli librin e Mormonit, që është libri që ne besojmë në kishën tonë, pra. E solli librin e Mormonit në shtëpi, edhe kur më pash emrin e Jezu Krishtit, se do libri i Mormonit një dëshmi tjetër Jezu Krishtit, edhe kur pash emrin e Jezu Krishtit atje fillova të lexoj. Se thash, kjo është një mundësi shumë e mirë që unë të mësoj për Jezu Krishtin, right? Edhe kur fillova të lexova për disa kohë, por nuk po kuptoja shumë, edhe aty i kërkova vllait tim që të më ndihmonte që të takohesha me misionarët, edhe u takova me misionarët, edhe ata filluan të më mësonin, të më jepnin mësimet për kishën, të më shpjegonin gjëra të ndryshme për kishën, dhe unë isha shumë e hapur për këto gjëra, sepse ishte, siç e thash, periudha kur unë po përpiqesha të kuptoja më shumë për Zotin e për besimin e për gjitha këto. Por kur më mësua në fillim misionar nuk i besoja. Domethënë ata po më tregonin për kishën, si është formuar kisha, gjitha këto gjë. Nuk i besova dhe ishte një periudhë që unë kisha shumë pyetje dhe po thosha si prisni ju që unë t'i besoj këto gjëra, a kupton, nuk i besoj absolutisht. Edhe derisa unë bëra siç thotë në librin e Mormonit që thotë që nëse ju doni të dini që nëse këto gjëra janë të vërteta, lutuni në Perëndis edhe ai do ju thojë, edhe atë bëra, ju luta Zotit edhe pyetja Zotin, vërtet kam nevojë të di nëse këto gjëra janë të vërteta, sepse duhet të marr një vendim, duhet të pagzohem apo jo. Edhe aty mora një përgjigje shumë të fortë që kisha është e vërtet. Edhe që për asaj dite, edhe pse kishte shumë gjëra në kishë, unë akoma nuk i kuptoja, shumë gjëra që nuk bënin shumë kuptim ose gjitha këto, unë e dija që kjo ishte çfarë Zoti donte që unë të bëja. Kështu që nuk më interesonte më i kuptoja, apo jo, thash, unë do bëj çfarë Zoti do që unë të bëj, edhe u pagzova dhe është një nga vendimet më mira që kam marrë në jetën time. Më bësh shumë qejf.
Po, më bën shumë qefi që ti the këtë gjë, sepse sipas eksperiencës tënde, normalisht që historia e Jezu Krishtit nuk ishte thjesht një histori, ishte një realitet. Dhe kjo ka shumë domethënie edhe për mua, sepse dhe unë kur isha në moshën tënde, në fakt e njihja për Jezu Krishtin, kisha një uri të tij, madje mund të kujtoj dhe në shkollë fillore, ne kishim videot që ne shfaqnim të Jezu Krishtit gjatë periudhës së Pashkëve dhe të Krishtlindjeve. Dhe unë gjithmonë kujtoja se ishte një histori shumë e bukur, një tregim i bukur, por më vonë unë mësova që Jezu Krishti nuk ishte thjesht një aktor, një personazh, një historie që na shfaqnin, ishte në fakt një person real që jetonte shumë mijëra vite më parë, i cili ka një domethënie për mua tani. Edhe prandaj dhe historia që ti ndave kishte shumë domethënie për mua, kështu që shumë faleminderit që ndave atë pjesë. Ke patur ti ndonjë kundërshtim nga familja jote kur ti u bashkove me kishën? Po, ishte shumë e vështirë në fakt, domethënë babi im, sidomos ishte shumë kundër, sepse normalisht ishte musliman, edhe shumë njerëz mendonin jo se un kam ndonjë gjë kundër dëshmitarëve të Jehovait, por shumë njerëz mendonin që isha me dëshmitarët e Jehovait, edhe dim që në Shqipëri shumë njerëz nuk i kanë qejf edhe gjitha këto gjëra. Edhe ishte një periudhë shumë e vështirë, por unë e kisha vendosur që kjo ishte çfarë doja të bëja, vetëm sepse Zoti më kishte thënë. Edhe sot e kësaj dite, domethënë, thjesht mjafton të kuptoj atë përgjigjet asaj lutje që unë bëra për të ditën nëse kisha është e vërtetë dhe më mban të fortë në kishë, nuk ka rëndësi çfarë po ndos, sepse unë thosha babi im do të mirën, gjithashtu dhe mami, ata më donin të mirën, thosha, por mendoja që ata nuk e kuptojnë sa e rëndësishme është kjo gjë. Edhe unë kam qenë adoleshente shumë e mirë, unë i dëgjoja prindrit, nuk bëja asnjë gjë që s'do të bëja, gjitha këto gjëra, dhe ishte hera e parë në jetën time që unë po i kundërshtohesha, edhe ishte shumë e vështirë për mua, edhe ishte shumë e vështirë për ta, sepse ata nuk e kuptonin çfarë po ndodhte, sepse ishte gjithmonë ajo na dëgjon, çfarë po ndodh tani. Por unë e kisha vendosur sepse dija që kisha Zotin me mua, dhe dija që ishte çfarë Zoti donte që unë të bëja, dhe siç thash, vitet e para ishin shumë të vështira, sidomos 2 vitet e para, po më pas prindërit e mi filluan që të shikonin sa gjëra të mira kisha po bënte për mua dhe se si po ndryshoja unë si person, si isha më mirë, më e sjellshme, po rritesha, po piqesha dhe gjitha këto gjëra të tjera të mira që më mësonte kisha dhe unë që i sillja në shtëpi. Kështu që prindërit e mi thonë, "Oh, okay, atëherë po, mund të shko." Pastaj më vonë tha, "Po, mund të shkosh në mision, s'ka gjë." E kuptoj që unë isha, "Wow, okay." Por po, kështu ndodhi. Historia jote më thënë, më duket sikur po flisje për mua, më thënë ka qenë pak a shumë e njëjta gjë. Kjo frika e prindit, se si më thënë, edhe ata prindit e mi mendonin që më thënë dhe unë po bashkohesha me dëshmitarët e Jehovait, edhe po çfarë do ndodhi. Por pastaj edhe e kishte shumë vështirë, por me kalimin e kohës edhe ata më thënë mësuan me idenë që kjo është e rëndësishme. Sepse ndoshta dhe prindit tanë, paktën dhe për mua si ti nuk ishin mësuar që unë t'i kundërshtoja, më thënë gjithmonë kisha bërë, më thënë çfarë ata kishin dëshirë, por kur ishte diçka që unë e ndjeja që ishte e mirë, edhe që unë duhet ngulmoja më shumë, thënë, edhe pse ka qenë vërtet e vështirë, unë u përpoqja që të ndjek atë që kisha marrë një dëshmi, që kjo ishte e vërtetë, më thënë kisha është e vërtetë dhe unë duhet mësoj më shumë për këtë. Edhe thosha një ditë prindit e mi do ta kuptojnë. Angela, normalisht kur dikush bashkohet me kishën, ato përballohen me sfida të reja dhe këto ndoshta lindin për shkak të ndryshimit të ambientit dhe stilit të jetës që pranojnë të jetojnë. Çfarë ka qenë një sfidë e madhe e besimit për ty dhe si e ke kaluar atë? Kam pasur tani në mars, në fakt 14 mars bëj 10 vite si anëtare. Kështu që kam pasur sfida të ndryshme gjatë viteve. Domethënë ashtu është jeta, right? Gjithmonë ka diçka. Por një sfidë specifike që mbaj mend është në fillimet e mia në kish, kur unë sapo isha pagzuar edhe pagzimi ishte një eksperiencë shumë e mrekullueshme për mua dhe thjesht shtoja të dëshminë time që okay, kam bërë vendimin e dur, kjo që kisha vërtet edhe gjitha këto. Po pastaj më vonë po filloja të shikoja
disa gjëra në kishë që nuk I kisha vënë më parë, apo disa antarë që nuk ishin tamam ashtu siç thoshin, e gjitha këto që normalisht janë pjesë e çdo komuniteti. Por unë mendoja që okay, me që kjo është kishë, gjithë njerëzit do të jenë perfekt, edhe asnjëri nuk bën asnjë gjë gabim, edhe mendoja, po pyesa veten time që çfarë po bëj unë në këtë vend, e kupton pse jam unë, pse po përpiqem kaq shumë që të mbaj urdhërimet kur ka njerëz si këta që nuk I intereson ose që vinë kish kot. Domethënë, po gjykoja shumë njerëzit edhe në njëjtën mënyrë po mendosha të vlerësoja, si të thuash, të shikoja nëse kisha bërë vendimin e dur në ato momente, sepse nëse më përpara nuk kisha dyshime në ato momente, po filloja të kisha dyshime. Edhe më mend pastaj një ditë, edhe çfarë bëra është që thash okay, do lexoj sepse kisha shkruar atë eksperiencën time të pagëzimit e kisha shkruar në ditar, thash do ta lexoj një herë dhe do t'i lutem Zotit sepse unë premtova që kur do pagëzohesha që do t'i mbaja urdhërimet gjithmonë. Edhe thash pastaj do vendos çfarë do bëj. Edhe kur lexova atë eksperiencën që kisha gjatë pagëzimit, e pasur luta Zotit, e ndjeva që duhet të qëndroja në kish, por jo vetëm aq, por Zoti më ndihmoi që të kuptoja që pse po shikonte të tjerët. Pse po shikon të tjerët, çfarë bën të tjerët, pse të intereson, shiko çfarë bën vetë dhe shiko si ti mund të jesh njëri më I mirë, si ti mund t'i bësh gjërat më mira, apo si ti mund t'i marrësh urdhërimet më mirë, sepse gjithmonë mund të përmirësohemi. Edhe ishte një eksperiencë shumë e rëndësishme për mua, që një gjë që do ta mbaj mend gjithmonë sepse më ndihmoi që të shikoj te vetja ime më mirë, të kuptoj veten time më mirë, por gjithashtu më ndihmoi që të përqendrohem te gjërat që kanë vërtet rëndësi. Edhe gjithashtu më ndihmoi që të mos gjykoj njerëzit e tjerë, që nuk e di pse po bëjnë ata gjëra si po bëjnë, nuk e di arsyetë e tyre, prandaj është rëndësishme që e kuptoj që është rëndësishme që unë të përqendrohem te vetja dhe shikoj si bëj gjërat vetë, si mund të përmirësohem vetë. Patjetër, është edhe unë e kam ndjerë në ato momente që unë jam përqendruar te gabimet e tjerëve në kishë, sepse normalisht kisha është si një spital, ku shkojnë smurët, nuk ne pretendojmë që aty do gjejmë njerëz perfekt dhe të mirë, po jo, ne jemi njerëz me gabime, edhe pse besojmë, po fakti që ne shkojmë kishë do thotë që kërkojmë përmirësohemi, po nuk është se jemi perfekt. Edhe në momentin që unë kam thënë Nida, prit se ti po gjykon edhe nuk po përqendrohesh te shpëtimtari, kur realisht kjo është qëllimi, që ne të përqendrohemi te shpëtimtari dhe të shikojmë veten tonë. Atëherë ndodh ai kthimi ose rikthimi në besim, sepse ne jemi kthyer tashmë kur përqendrohemi te vetja dhe te marrëdhënia jonë me shpëtimtarin, mendoj që atëherë ne harrojmë ose nuk fokusohemi më te këto gabimet e tjerëve, edhe është më e lehtë kjo eksperjenca jonë në kish. Po, ajo eksperiencë në fakt më ka ndihmuar shumë gjatë gjithë jetës time, sepse jetës time pas asaj eksperience, domethënë sepse e kupton, gjatë gjithë jetës tonë do kemi njerëz që na zhgënjejnë, ose gjithmonë do kemi njerëz që nuk I bëjnë gjërat ashtu siç thonë, ose gjitha këto gjëra, sepse neve gjithashtu zhgënjejmë njerëz të tjerë, është pjesë e jetës. Është çfarë bëjmë, edhe thjesht ajo eksperiencë më ka ndihmuar që të them, okay, nuk ka rëndësi, e kupton, gjithë ne jemi duke përpjekur së bashku, ose secili për veten vet, po gjithashtu në njëjtën kohë si kish së bashku, po përpiqemi të përmirësohemi dhe të bëhemi më mirë. Edhe secili prej nesh është I ndryshëm dhe secili prej nesh ka sfida të ndryshme, kështu që nuk na takon neve të gjykojmë njëri tjetrin dhe të themi, okay, ky s'po bën mirë këtë gjë apo ky s'po bën mirë atë gjë. Edhe thjesht më ka ndihmuar shumë që të qëndroj fort në besimin tim edhe të vazhdoj edhe të rritem për veten time, të mësoj për veten time. Kjo është po. Derisa po ju dëgjoja që të dyja, në fakt më pëlqeu shumë parimi që të dyja, domethënë përmendët, për parimin që të mos gjykojmë të tjerët, sepse çdo njeri vjen nga rrethana të ndryshme, nga gjëra të ndryshme në jetë, dhe ne nuk I kuptojmë të gjitha gjërat. Dhe është gjë e mirë që pavarësisht se ku janë ata në rrugëtimin e ungjillit të tyre, ne nuk jemi në garë me njëri tjetrin, apo jo, siç e ka thënë dhe Plaku Holland, që gara vërtet që ne jemi është me kundërshtarin, pra me Satanin, po nuk është me njëri tjetrin. Kështu që po unë e mbaj mend shumë mirë, për disa prej jush ndoshta nuk e dini, por Angela dhe unë ishim nga e njëjta lagje, pra lagja e Vlorës, edhe kur erdhi Angela në kish, unë kisha qenë antar vetëm për një vit në atë lagje, dhe ndjeva një energji, një emocion shumë të madh, sepse Angela kishte një dashuri shumë të madhe për ungjillin,
dhe për miqt e ri që ajo njohi, ajo që bëri, edhe ishte një eksperiencë shumë e bukur për mua që do ta mbaj mend. Ka qenë ndonjë eksperiencë që ti duhet të ndash, Angela, kur ti u bashkove në Kish, në lagjen e Vlorës, të cilën ti akoma e mban mend dhe je shumë i njohur për? Po, në fakt, njëra e gjëra që më shtoi mua që të vazhdoj të vija në Kish edhe siç përmenda më parë që jo të gjitha gjërat i besoja. Domethënë shumicën e gjërave nuk i besoja në fillim. Edhe çfarë më shtoi të vija në Kish ishte ishin njerëzit. Njerëzit ishin shumë të mirë dhe shumë të ndalë, shumë të dashur, edhe më dukesha, edhe gjithashtu ishte shpirti që ndjeja unë në Kish, unë nuk e kuptoja që ishte aty. E kupton, po sa që vija në Kish ndjesha shumë mirë, edhe kur s'kishte njëri tjetër aty, e kupton ti shkuisha atë ndërtesa, ndjesha shumë mirë. Edhe pastaj ishin edhe ato njerëzit që ishin shumë të dashur, shumë të mirë dhe shumë mikpritës. Domethënë mbaj mend maman e Madonës, se kam mbiemrin, ato kam mbiemrin e Madonës. Por po, edhe mbaj mend që ajo ishte shumë e mirë, shumë e dashur për mua dhe ajo është shumë e dashur me mua dhe ajo më fliste gjithmonë dhe më vinte më fliste dhe më mante afër, edhe unë e vlerësoja shumë që një grua në moshën e saj gjente kohë për të folur me mua, e kupton? Edhe njerëzit e tjerë, edhe siç e përmendet ti miqësia, njerëzit që ishin mosha ime ishin shumë gallate, edhe ishin njerëz shumë të mirë që nuk donin të bënin gjëra që unë nuk doja të bëja, sepse ky ishte një problem që unë kisha në shkollë, e kupton? Nuk kisha njerëzit u donin bën disa gjëra që nuk isha dakord dhe nuk doja t'i bëja, po pastaj ndonjëherë ndjesha sikur ata më përjashtonin sepse nuk isha cool, e kupton? Edhe kurse në Kish nuk kisha nevojë të bëja gjëra të dilja nga vetvetja. Nuk kisha nevojë pse të dilja nga vetvetja sepse të gjithë besonim në njëjtat parime, kështu që ishte shumë e lehtë që të isha vetvetja dhe që thjesht të bëja gjërat që unë doja dhe që kisha qef pa cënuar ato parimet që unë kisha. Okay. Sipas teje, jam shumë kurioz të di çfarë talenti ti posedon, domethënë çfarë talent ti je bekuar dhe ke vendosur në praktik? Pyetje shumë e mirë. Kam menduar shumë për këtë edhe akoma nuk e di ç'a është talenti im, e kupton se secili ka një talent edhe nuk e di nëse kam një talent specifik, por mendoj që kam talent për çdo gjë la pak. Edhe kam qenë shumë e bekuar në jetën time edhe mendoj që nëse mund ta quaj si talent për që aftësia që un kam për të folur me njerëzit edhe që jam shumë e hapur për të njohur me njerëz të rinj. Domethënë ka qenë eksperiencë shumë e bukur për mua për të takuar shumë njerëz, sidomos në misionin tim isha kaq e gatshme që takoja të flisja me njerëzit dhe kam shumë qejf të dëgjoj eksperienca të ndryshme, edhe të takoj njerëz të ndryshëm edhe thjesht edhe njerëzit që kam njohur shumë vite më përpara që nuk e di nëse mendoj ndonjëherë për mua, rri shkruaj ndonjëherë se ata çfarë bën ti si. Por mendoj që kjo është thjesht i kam qejf njerëzit, i dua shumë njerëzit dhe kam qejf të jem me njerëz edhe kam qef që të ndaj në jeta ime me njerëzit e tjerë, gjithashtu të di më shumë për jetën e tyre, edhe jam interesuar për jetën e tyre. Dua të përmend këtë gjë në fakt për dëgjuesit që na dëgjojnë. Një talent që unë mendoj që ti ke, Angela, është që ti përshtatesh me çdo situata të ndryshme. Një nga këto ishte se nuk e di nëse ti e mban mend, por ti ishte pjesë e një grupi aktrimit, apo jo? Po! Surprise! Pra, të jap një përshkrim të kësaj. Angela ishte pjesë e grupit ton të teatrit. Ne bërëm një skenë teatrale në lagjen e Vlorës, të titulluara Pjata prej Druri, të cilin unë e drejtova, dhe roli i Angelës këtu ishte e Suzit, apo jo? E cila ishte mbesta e plakut, i cili do të shkonte në azil. Dhe unë e mbaj mend kur ti erdhe për të marrë pjesë në këtë pjesë teatrale, kishe shumë emocione dhe kishe pak besim në veten tënde, sepse mendoj që nuk mund ta bëje dot. Por me siguri që normalisht doli shumë mirë. Linkun e pjesës teatrale do ta gjeni në YouTube. Do ta bashkëngjiti me këtë episod që ju mund ta shikoni, po ka ndonjë gjë që mund të ndash për këtë, Angela, për këtë eksperiencë?
Ishte mbaj mend që ishte eksperiencë shumë e bukur edhe mbaj mend që kur takoheshim për të bërë praktikët, bënim shumë gallata dhe qeshnim shumë edhe prandaj isha nervoze se thosha, s'kam mësuar asgjë te kjo praktika se neve vetëm bëjmë muhabet edhe qeshim, por gjithçka shkoi shumë mirë edhe mendoj që doli jashtëzakonisht shumë mirë. Më mirë se sa unë e prisja që të dilte edhe thjesht ishte një eksperiencë shumë shumë e bukur për mua. Okay. Sa gjë e bukur, unë nuk kam qenë aty, po emocionova kur e pash të foton, pash disa fytyra që kam kopa i parë dhe ishte shumë bukur. Angela, ti na the që ke pasur gjëra që nuk i kuptoje në kish. A ka pasur ndonjë parim të ngjillit që ke pasur vështirësi ta jetosh apo ka qenë e lehtë që të përshtatesh me kishën si një pjesë e re e jetës tënde? Um, po, mendoj që, okay, shumica e parimeve të kishës ishin gjëra që unë, okay, thash kanë kuptim, right? Domethënë mendoja që, okay, ligji i dëlirësisë, thash, një njeri që ka që e kupton ka kuptim që po mësojnë këtë gjë, thash sa gjë e mirë është që po mësojnë këtë gjë që ne të shikojmë trupat tonë si të shenjtë, të respektojmë veten tonë, të respektojmë të tjerë gjithashtu në njëjtën kohë. Edhe mendova që kjo ishte një parim shumë i bukur dhe thash, okay, po patjetër do ta bëj këtë. Edhe pastaj fjalë urtësisë, mendova pak a shumë njëjtën gjë duke pasur se unë vi nga një background musliman, e kupton? Thash, okay, edhe muslimanët kanë gjëra që ata nuk mund të konsumojnë, kështu që kjo ka kuptim. Por unë pija kafe, edhe ishte shumë e vështirë për mua të lija kafen. Edhe kjo ishte sepse ishte gjithashtu që, okay, unë nuk e kuptoj pse nuk duhet pi kafe. Kafja nuk të bën gjë, e kupton gjithë ato gjëra, edhe ishte vetëm ajo gjë që ishte vështirë për mua për të përshtatur me kishën kur bëhet fjalë për parimet. Por ador edhe nga kafja, domethënë kur vendosa të pagëzosha, thash, okay, kjo është era e fundit që pi kafe, madje kam pirë, nuk e dija që nuk duhet ta bëja këtë, por kam pirë një natë para pagëzimit kafe të thash, pas e të pagëzojme do jem e pastër. Nuk e kuptoja mirë si funksionon dhe pendimi në atë kohë, por këtu jam. Edhe, por mendoj që disa gjëra të tjera që ishin pak më të vështira, ishte thjesht që të përshtatesha me antarë dhe mënyrën se si antarët flisin ndonjëherë nuk e kuptoja ose disa fjalë që përdorni si ungjilli apo profeti apo gjëra të tilla. Edhe pse misionarët më kishin shpjeguar këto fjalë, prap, domethënë, po nuk i përdore, kupton, duhet disa kohë për t'i mësuar. Edhe më mend se kisha një muaj që isha antare dhe pyeta një misionar, thash, çfarë do të thotë ungjill? Jo, ti nuk e di, thash unë jo, nuk e di. Edhe kishte gjëra të tilla, domethënë himnet apo gjëra të tilla, nuk e kuptoja shumë çfarë po ndodhte. Edhe domethënë mu deshëm disa muaj që të mësohesha. Kjo ishte pjesa më e vështirë, që thjesht të përshtatesha me ato me antarët e kishës më shumë sepse jetonin çik ndryshe nga sa jeton njerëzit e zakonshëm, gjithashtu fjalori që ata përdorin dhe disa gjëra që bëjmë në kishë, sakramenti, për gjëra të tilla që unë nuk kisha mësuar edhe thjesht po desh sa kohë ti mësoja, por edhe ajo ishte një eksperiencë më vete shumë e bukur me sfidat e vogla, por ishte eksperiencë e bukur. Faleminderit që e ndave. Edhe më pëlqeu shumë eksperienca me çështjen e kafes. Unë për veten nuk e kam pasur sfidë se nuk e konsumoja shumë përpara, por mendoj që shumë njerëz e kanë këtë problem në kishë, më thënë, edhe mendoj që kur ta dëgjojnë do ndjejnë pak në këtë thjeshtësinë që ti ke dhe si e ke kaluar, më thënë që nuk jam vetëm, është një sfidë që edhe ata e kanë kaluar. Si ja ke bërë që e ke kaluar? Jam kurioze, më thënë, me lutje, çfarë të kanë ndihmuar këta? Okej, unë isha e vogël, domethënë kur kisha një vit që kisha pirë kafe para se të bashkohesha me kishën, edhe ishte diçka që unë pija me mamin, çdo masditë kur mami vinte në punë, beja kafe mamit, beja kafe për vete dhe pija edhe për vete. Edhe beja dhe pija kafe me shoqet kur dilja apo gjëra të tilla. Sa kafe është edhe gjë më lirë që bën blesh kur del, kështu që bia kafe, por edhe ishte, domethënë, edhe sidomos ajo pjesa kur e pija me mamin ishte si ajo vinte më tregonte për punën, e bënim muhabet, gjitha këto, dhe ishte shumë një zakon që ne kishim krijuar që ishte shumë i bukur. Edhe pastaj komisionari më tha që nuk do të pish kafe, thjesht po i shpjegova mamin, okay, që unë nuk mund të pi me kafe sepse kështu, dhe mami thoshte çfarë thua? Pse nuk do pish kafe, thoshte s'ka lidhje, kupton, nuk e kuptonte. Edhe unë duhet t'i bëja kafe mamit prap sepse nuk do të
thoshte babi, okay, s'ke nevojë të bësh për kafe. Kështu që thjesht i bëja kafe mamit, gjithashtu punoja si kamariere. Kështu që isha rrethuar me kafe dhe mendoj që kjo ishte pjesë shumë e vështirë, sepse kafeja ishte gjithandej. Edhe thjesht fillova diçka që unë bëra për të filluar për ta zënësuar, fillova që ta zënësoja, për shembull pija qumësht të ngrohtë me sheqer, ose pija çaj, ose gjëra të tilla të ngjashme, ose çokoladë nxehtë, ose gjëra të tilla të ngjashme që pak a shumë se kafe që më bëshin të ndihesha sikur po pija kafe, por s'po pija kafe. Edhe në fakt edhe sot sa e dite, ndonjëherë më kujtohet kafe është vetëm ajo gjë që më merr malli, kupton, nuk më merr malli për alkool ose gjë të tillë, por kafja ndonjëherë më kujtohet se sa do duhet pi një kafe dhe kam bler një zvendësues që është e ngjashme me kafen, por nuk është kafe dhe pi një herë në aq, e kupton? Por thjesht çfarë më ndihmoi më shumë është që unë isha, domethënë këto gjëra të vogla që përmenda që zënësova me gjëra të tjera, por gjithashtu që unë isha shumë e vendosur në çfarë unë po bëja dhe dija çfarë ishte qëllimi im. E qëllimi im ishte pagëzimi dhe unë mendova që okay, kafja është një sakrificë shumë e vogël, e kupton, për të bërë diçka që është kaq e rëndësishme për mua, që për diçka që do Zoti që unë të bëj. Edhe gjithashtu lexova shumë librin e Mormonit edhe kam një dëshmi shumë të fortë që libri i Mormonit ndihmon me varësi të ndryshme. E kam parë, domethënë kur para se pagëzohesha me kafen, se si kur lexoj librin e Mormonit thjesht nuk kisha dëshirë për të pirë. E thjesht kisha mendje tjetër, kisha në mendje gjëra të tjera që as nuk më vjen në mendja fare për të pirë. Thjesht që lexoj librin e Mormonit dhe i lutesha Zotit më ka ndihmuar ekstremisht shumë, edhe e kam parë këtë gjë edhe më vonë në misionin tim me njerëz të tjerë që kanë pasur varësi, që kur lexon librin e Mormonit, thjesht Zoti të ndihmon, libri të ndihmon, nuk e di çfarë është, diçka është, por e di që Zoti është aty me ty, edhe të fut në kokë mendime të tjera që janë shumë më të bukura se sa kafja apo gjëra të tilla. Edhe kështu ishte, kështu e lash kafen, thjesht i thash vetes time, okay, çfarë është më e rëndësishme për mua, çfarë do Zoti që të bëj, edhe gjithashtu përdora çfarë Zoti më kishte dhënë për të më ndihmuar, siç është libri i Mormonit dhe lutja. Nëse mund të shtoj një diçka tjetër në këtë diskutim, jemi shumë me fat edhe të privilegjuar nga Kisha e Jezu Krishtit e shenjtorëve të vitet të mëvonshme dhe Ungjilli që na mëson për fjalën e urtësisë, sepse fjala e urtësisë është për të mirën tonë, dhe ata persona që nuk pinë alkool apo kafe ose gjëra të tjera që nuk lejohen, mund të shohin bekimet që do të marrin për shkak të zbatimit të këtij urdhërimit. Në kishën tonë për shembull ne dim që profeti jon aktual, presidenti Nelson, është 99 vjeç, por ai ka mendjen dhe trupin e ndoshta një 30 vjeçarit, të them drejtën. Ndoshta vetë më mirë se sa unë të mosh. Edhe është për shkak sepse ai ka jetuar këtë fjalën e urtësisë. Ai nuk ka pirë alkool, nuk ka patur këto veset e tilla. Pra, edhe unë dua të ndaj dëshminë time që e di që kjo është gjë shumë e rëndësishme, nëse ne zbatojmë këtë urdhërim, ne do të jemi shumë të bekuar nga ana fizike, mendore, shpirtërore dhe shumë gjëra tjera. Faleminderit Zoni. Unë mendoj është një fuqi që ti jep fjala e urtësisë dhe mbajtja e saj mosat, sepse ti je i lirë nga një gjë që të mban peng. Unë kam njohur njerëz që në universitet apo njerëz që kanë hasur një jetë që nëse nuk pinë, po flasim kafe, po ka edhe varësi të tjera, duhani apo alkooli. Dhe nëse ata nuk e marrin këtë dozën e kafes, ato janë duket se nuk mund të jetojnë, edhe unë kam thënë, po nuk më pëlqen kjo mënyrë, se që mund të jem e varur nga një diçka, nga një substancë, edhe pse nuk duket gjë e keqe, por unë ndjej këtë lirinë, se nuk jam e kufizuar, që nuk kam se ta pi, trupi nuk e kërkon, edhe më duket një liri shumë e madhe, edhe pse ndonjëherë duket si kufizim, por që për mua nuk është. Po, është shumë e vërtet kjo, domethënë, unë vura re kur fillova që mos pija me kafe, domethënë që në fillim ishte shumë e vështirë për mua sepse kur nuk pija kafe kisha dhimbje koke. Gjithmonë thosha kam nevojë për kafen që të ndihem mirë, që ndihem të kem energji e gjitha këto gjëra, edhe thjesht që atëherë kuptova, dhe isha 17 vjeç, që kjo nuk është gjë e mirë që unë kam nevojë për këtë gjë. E kupton, ne kemi ushqimet për t'i ngrënë sepse na ushqejnë trupin, na ndihmojnë, gjithashtu ka gjëra që ne mund të pimë për çaf, ku diun, lëng frutash ose diçka e tillë, por nuk duhet që këto të na kontrollojnë ne. Është ne i përdorim këto, jo këto substancat na përdorin neve. Patjetër.
Angela, unë dua që të flasim pak për misionin tënd. Kam vënë re që disa antar nga Shqipëria kur vendosin që të shërbejnë një mision e kanë problem apo siklet që të shërbejnë vendin e tyre midis miqve në gjuhën e tyre. Doja dija, kishte ndikim negativ për ty kjo gjë apo ke qenë e lumtur, do të thënë që ke pasur fatin të shërbejë në Shqipëri? Ok, pyetje shumë e bukur. Më pëlqen shumë të flas për këtë eksperiencë. Por, domethënë kur unë mora thirrjen e misionit, kur unë bëra futa letra, domethënë për misionin, unë kisha dy vende që unë doja të shërbeja. Doja të veja në një vend të Afrikës ose doja të shërbeja në Shqipëri. Edhe më qelloi thirrja në Shqipëri dhe unë isha shumë e lumtur. Domethënë ekstremisht e lumtur, po shpërtheja në emocionet, si i thon. Por kishte shumë njerëz që ishin mërzitur, po ti do shërbesh në Shqipëri apo gjëra të tilla. Kështu që më mend që ishte një eksperiencë, like ajo ditë kur morën vesh njerëzit, domethënë antarët e kishës po thoshin gjëra që po të ra në Shqipëri ose diçka të tillë. Dhe mami ashtu tha, po pse do jesh në Shqipëri? Edhe gjëra të tilla. Por për mua u mërzita pak atë ditë, por pastaj ditën e dytë kujtova prapë që okay, kjo është çfarë unë dua. Unë dua të shërbej në Shqipëri. Edhe nëse pastaj fillova misionin edhe kur fillova misionin, domethënë shkuputa nga jeta ime reale, sepse ashtu ishte misioni atëherë, nuk kishim as smartphone ose gjëra të tilla. Edhe thjesht u kujtova edhe më shumë pse unë kisha dëshirë të shërbeja në Shqipëri. Edhe misioni ishte absolutisht një me eksperienca më të bukur atë jetës time, sepse e para unë po bëja diçka që unë doja të bëja, që të ndaja një gjë që mua më bën shumë të lumtur, ta ndaja me njerëzit e tjerë. Isha shumë e gëzuar që ta ndaja me këtë, se thosha, dhe njerëzit e tjerë do jenë të lumtur si unë edhe jeta e tyre do përmirësohet, siç është përmirësuar jeta ime, por gjithashtu po i shërbeja vendit tim, edhe sepse unë e dua shumë Shqipërinë, e dua jashtëzakonisht shumë vendin tim edhe isha kaq e gëzuar që të shërbeja midis njerëzve të mi, edhe thjesht dilja dhe flisja me njerëzit, bëja muhabet, edhe më pëlqente shumë që të bëja si thon kontakt në rrugë. Shumë misionar nuk e kanë qef kontaktin në rrugë, që del edhe flet me njerëz, por unë kisha shumë qef sepse thosha, po flas me njerëzit e mi, edhe unë e di si janë këta njerëz, sepse janë si unë, janë si prindërin e mi, janë si njerëzit që më kanë rrethuar gjatë gjithë jetës, edhe gjithashtu pash një pjesë të Shqipërisë që nuk e kisha parë më përpara, dhe janë disa gjëra që i shikon vetëm si misionare, edhe shikon jetën e një vështrim tjetër, edhe thjesht gjithë eksperienca ishte shumë e bukur sepse isha kaq e përqendruar të shërbeja fëmijëve të Perëndis fillimisht, por gjithashtu vendit tim. Edhe thjesht të dyja këto gjëra thjesht më bënin, nuk e di, misionimi isha thjesht kaq e lumtur se po bëja një gjë që e kisha me shumë pasion, edhe që dija që ishte vërtet, e dija që vërtet do i ndihmonte njerëzit të vendit tim, njerëzit që vuajnë, siç kam vuajtur unë, siç kam vuajtur prindërit e mi. Këta njerëz po vuajnë në një njëjtë mënyrë, e thash unë kam këtë çelësin për t'i ndihmuar. Edhe isha thjesht kaq e gatshme dhe kaq emocionuar për ta ndarë me të gjithë. Më emocionove dhe mua, më duket sikur isha unë aty me ty në mision. Por doja dija, çfarë eksperiencë mund të dash nga misioni që të ka bërë përshtypje apo që të ka shënuar në një mënyrë, dhe çfarë ke mësuar nga shëntorët e Shqipërisë që flet me kaq shumë dashuri? Okej, atëherë, kur mendoj për misionin tim, misioni më ka ndihmuar shumë të njoh veten time më mirë. Gjë që nuk e prisja, e kupton, sepse gjithmonë themi që misionet janë të vështira, gjithë thonë këto, misionet janë vështira, gjitha këto. Edhe unë nuk e kuptoja shumë si do ishte misioni i vështirë, sepse për mua ishte si, okay, unë jam këtu, e kupton, për të shërbyer njerëzve, për të folur me njerëzit për një gjë që është shumë e bukur, për Ungjillin që unë e besoj me gjithë zemrën time. Edhe isha shumë e lumtur, sidomos 6 muajt e para një kanë qenë, domethënë absolutisht unë isha në qellin e 7 kur i thon, sepse po bëja çfarë unë kisha shumë dëshirë. Edhe aty në pas disa muaj që mendoj që na gjysmë e misionit tim ose pak më tutje se gjysma, ishte kur unë po filloja të shikoja pjesë të vetes time që unë nuk e kisha parë më përpara, dhe që po përpiqesha të përmirësohesha, por kisha kaq shumë vështirësi. Edhe mendoj që pjesa më e vështirë e misionit tim, sfida më e madhe e misionit tim, ishte një pjesë e misionit tim kur unë isha më i përqendruar tek vetja, që unë po mendoja për veten time, që çfarë do bëj pas misionit,
pse jam kështu, pse jam ashtu, si do të jem, çfarë do të bëj për këtë, çfarë do të bëj për atë. Thjesht po mendoja për të mirën time, kur i thonë, dhe jo thash ka një gjë gabim me këtë, kupton, po isha kaq e përqendruar te çfarë dua unë dhe çfarë dua unë për veten time që harrova çfarë ishte qëllimi im dhe pse unë isha në mision. Edhe ky është një parim që akoma e shikoj në jetën time tani. E kupton, është mirë që ne gjithmonë të punojmë që ne të përmirësohemi. Ky është gjithë qëllimi pse jemi në tokë, por mënyra se si e bëra unë kur isha misionare ishte që unë isha në një mënyrë po tregosha egoiste sepse isha e përqendruar vetëm tek mira e vetes time, si thonë, që çfarë do të bëj unë që ta kem unë jetën time më mirë. Edhe nuk po mendoja për njerëzit e tjerë për të cilat unë kisha ardhur në mision, unë sakrifikoha shumë për të vajtur në mision. Edhe kur një ditë u zgjodha dhe thash, prit, çfarë po bëj? Për çfarë erdha këtu? Nuk erdha këtu për veten time, erdha këtu për njerëzit e tjerë. Edhe mendoj që aty filloi që misioni im të ishte ashtu prap, gjithë qef edhe gëzim, sepse aty kur mendoj që për një njerëz shërben të tjerëve me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt, të ndihmon vet, jeta jote bëhet më mirë, ti je më i lumtur, për gjithashtu ti përmirësohesh si njeri pa kuptuar fare dhe është mënyra më e lehtë për të përmirësuar, sepse nuk je i përqendruar te vetja dhe mendon për veten gjatë gjithë kohës, edhe mendoj që kjo ishte mësimi më i madh në misionin tim, që thjesht që mos të mendoj për veten time në një mënyrë egoiste. E kupton, por thjesht që të shërbej vetes time, të shërbej të tjerëve duke menduar që qëllimi im në fillim është që të shërbej Perëndis para gjithçka tjetër. Po, jam dakord me atë që ti the, Angela, patjetër që në mision, arsyeja pse ne shkojmë është që të ndihmojmë të tjerët. Më përmendet ajo shkrimi i shenjtë që thotë që Perëndia do të gëzohet për një shpirt i cili kthehet tek ai, apo jo. Edhe ai shpirti mund të jemi edhe ne në fund të fundit, edhe e di që gjatë eksperiencës së misionit, edhe nëse ti nuk e sjell dikë që të pagëzohet ose që të bashkohet me kishën, nëse ti je bashkuar me kishën, nëse ti qëndron në ato rrugtimin e ungjillit, ajo është gëzimi i madh që Perëndia do të ketë. Edhe me sa duket kjo ka qenë situata jote. Unë e di dhe jam shumë i informuar për ty, Angela, që ti je një shembull shumë i mirë për të shpërndarë ungjillin. Dhe ti ke sjell shumë miq të tu të bashkohen me kishën. A mund të na thuash pak për këtë eksperiencën e të sjellurit dikë në kishë, si ka qenë? Po, domethënë si po përshkruaja pak shumë për misionin e fillim, unë gjithmonë kam qenë shumë pasionante për ungjillin edhe për kishën, sepse është diçka që unë e besoj me gjithë zemrën time edhe është diçka që më ka sjell ka shumë bekim në jetën time sa do isha shumë egoiste po mos i ndaja me të tjerët. Edhe kështu kam menduar që në fillim, që ditën që u pagëzova thash, wow, kjo është e mrekullueshme. Unë do t'i them të gjithëve që të vinë në kishë dhe të bëjnë njëjtën gjë që unë kam bërë, sepse edhe ata duhet që të ndjejnë këtë gëzim që unë po ndjej. Edhe është e rëndësishme që për njerëzit të kuptojnë që unë mendoj që ka shumë gjëra në këtë jetë që na bëjnë të lumtur. Shumë gjëra që ne mund të bëjmë që na bëjnë të lumtur, por kam parë gjatë viteve të mia në kishë, që siç e përmenda edhe më parë, po bëj afërsisht 10 vite që nuk ka asnjë gjë tjetër në këtë botë që na bën e na sjell të lumturi që ungjilli mund ta sjell. Është diçka tjetër, është diçka jashtë kësaj bote që asnjë lloj gjë tjetër nuk mund ta sjellë atë eksperiencë. Edhe është çfarë përjetova unë kur u pagëzova, edhe në fillimet e mia në kishë se kam përjetuar shumë më vonë, e kupton, por ka dhe faza që nuk e përjetoja, sepse ashtu është jeta, por ajo ndjenjë është çfarë më shty mua të sillja gjithë ata njerëz në kishë pasi unë pagëzova, sepse thosha, okej, unë po ndjem kaq e lumtur dhe kaq mirë tek këta njerëz do ta ndjejnë këtë. Edhe kështu që u flisja gjithave shoqeve të mia në gjimnaz edhe më që sepse në gjimnaz nuk kisha shumë shoqe dhe shokë dhe shoqe në vitin e fundit, edhe nuk isha shumë e përqendruar te mësimit, isha përqendruar tek shoqëria, kështu që isha shumë kështu, shumë sociale, kupton, flisja me të gjitha këto. Edhe i thash gjitha që unë vetë te kjo kisha duhet vini dhe ju e gjitha këto gjëra, edhe kishte ca njerëz që u tallën me mua, pastaj kishte edhe njerëz të tjerë që thanë, po do vim, edhe prandaj erdhi shumë shoqe, pastaj solla motrën, solla shoqen time të ngushtë Pamelën, që ajo është pjesë e këtij podcasti. Edhe solla njerëz të tjerë sepse thjesht siç e thash, ishte një gëzim që unë po përjetoja që doja që ta ndaja me njerëzit që unë doja dhe që njerëz që unë doja dhe vlerësoja. Patjetër. Siç e tham dhe në fillim, ti tani jeton në Amerikë, apo jo? Shkova atje fillimisht me studimet e tua në Universitetin Brigham Young University në Idaho,
e cila është dhe universiteti që unë kam studiuar online, dhe ti gjithashtu pate bekimin e madh që të njihje bashkëshortin tënd, Xharëm, të cilit jeni martuar tani në Tempull. Mund të na flasësh pak për këtë eksperiencën dhe a ka patur ndonjë vështirësi të përshtatesh me dikë nga një kulturë tjetër, nga një gjuhë tjetër? Atëherë, unë me Xherëm, domethënë unë kur erdha këtu në universitet në fillim, nuk mund të them sepse e di që shumë njerëz e kanë vështirë të përshtaten kur lëvizin në një vend të ri e gjitha këto gjëra, por unë isha lutur në fakt nëse duhet të vija këtu dhe kisha marrë një përgjigje shumë të fortë që duhet të vija, sepse siç thash, unë e dua shumë Shqipërinë edhe vetmi arsye pse kam marrë këtu është sepse Zoti më tha të vija këtu. Edhe jam shumë njerëz që kam ardhur, e kupton, por kur erdha në fillim nuk është se kisha të vështirë të përshtatesh, ta them drejtë. Thjesht erdha dhe ishte siç e prisja, e kupton, si kisha dëgjuar në misionarët e tjerë, se shumë misionarë që unë shërbeva ishin amerikanë normalisht, kështu që më kishin treguar se si është edhe kultura këto e gjitha këto gjëra. Kështu që kur erdha nuk është se u surprizova shumë, edhe kështu kaluan vitet, e kupton, edhe unë mendova që okay, like kur marr universitetin do kthehem në Shqipëri, sepse siç thash e dua shumë Shqipërinë. Por takova Xherëm një vit para se të mbaroja ose një vit e pak. Edhe Xherëm ka shërbyer në Shqipëri në fakt, edhe kështu që ai e njeh shumë kulturën time, kështu që mendoj që kjo pjesë në fillim kur ai erdhi këtu te shkolla është si ne krijuam atë miqësi me njëri tjetrin, sepse ishte ai kishte shërbyer në Shqipëri edhe unë kisha shërbyer në Shqipëri, ai ishte shqip, edhe erdhi këtu dhe ashtu ishim miq në fillim për pak kohë dhe pastaj filluam të dilim bashkë dhe pastaj përfunduam me u martuam edhe siç e thash martuam në Tempull sepse ka qenë gjithmonë qëllimi im, por gjithashtu qëllimi i tij. Normalisht ne shkojmë ndajmë të njëjtin besim, edhe nuk them se ka qenë vështirë të përshtatem me njëri tjetrin, vetëm për faktin që ai ka shërbyer në Shqipëri dhe ai e di si janë shqiptarët. Kur flas me mamin në telefon ose kur flas me motrën ose group chat ose gjitha këto, dhe filloj bërtas edhe ai e di që pse bërtas. Ose nuk e di gjitha këto gjëra që unë ha, kur unë ha bukë me domate me djathtë, ai thot, o shqiptarja ime, thot gjithmonë sepse thot çapo ha. Por ai e di, domethënë gjitha këto gjëra që unë bëj si shqiptare, apo kur dëgjoj muzikë popullore, apo gjëra të tilla. Ai kupton sepse ka jetuar në Shqipëri, kështu që e bën shumë herë më të lehtë, kështu që nuk kam se ti shpjegoj pse i bëj gjitha këto gjëra, por normalisht ka shumë ndryshim të madh kulturor që na njëri tjetri, por përshtatemi shumë me njëri tjetrin sepse të dy e kuptojmë njëri tjetrin. Kështu që ka qenë martesa ime ka qenë e mrekullueshme në fakt, eksperiencë shumë e bukur sepse thjesht Zoti më ka dhënë atë njeri që unë kisha nevojë dhe gjithashtu mendoj për burrin tim, dhe gjithashtu ai mori njeriu që kishte nevojë, kështu që ka qenë shumë mirë. Që e bukur. Ai ka marrë një copë të Shqipërisë në të vetë. Po. Ti fole pak për ndryshimin kulturor, por unë jam kurioze edhe për ndryshimin që ka kisha, më thënë aty ku ti jeton në Amerikë dhe krahasuar me kishën në Shqipëri. Si ke përjetuar këto ndryshime? A ka qenë e vështirë? Dhe çfarë ndryshimi do doje ti që ta kishe në kishën në Shqipëri? Të një gjë që ju e keni atje dhe ne duhet ta zhviltojmë. Po, atëherë mendoj që kjo është tani që e mendoj më mirë, ky është ai shoku më i madh kulturor që unë përjetova, ishte kisha vet. Jo vendi, por më shumë kisha, sepse kisha është shumë e ndryshme. Në Shqipëri, siç njerëzit janë më të drejtpërdrejtë, i thonë gjëra siç janë, ndonjëherë janë pak të vrashtë, e kupton këto gjëra që s'do të thonë dhe gjitha këto. Po unë isha mësuar me këto, s'më ngel qefi, mos më ngel qefi fare. Domethënë nëse më ofendon ti, si të them, okay, ti vendos si duash, më nuk më ngel qefi sepse jam mësuar në Shqipëri. E kupton, gjithë jetën time jam rritur ashtu. Edhe kur erdha këtu njerëzit janë shumë të sjellshëm, njerëz zakonisht shumë të sjellshëm, që për mua ishte si kur të gjithë thonë gjëra të mira, kush është ai njeri që mendon gjëra të këqija, se s'ka mundësi që një njeri të mendon gjëra të këqija dhe pse nuk mi thon gjërat që mendon. Ishte shumë e vështirë për mua mos të dija, e kupton. E ka më mirë kur njerëzit më thon siç është, kur më thon siç është, edhe kur e di çfarë ata mendojnë vërtet për mua, sesa kur jam të sjellshëm të gjithë kohën se edhe unë nuk e di asnjëherë çfarë ata mendojnë. Por domethënë kjo është një gjë e mirë dhe mund të jetë edhe e keqe për njerëzit këtu, që njerëzit janë jashtëzakonisht shumë të mirë dhe përpiqen vërtet të jetojnë në ngjellë dhe përpiqen vërtet që janë njerëz të mirë dhe të ndihmojnë njëri tjetrin, por ndonjëherë më duket sikur arrojnë të jenë vetvetja duke bërë këtë gjë. Edhe në Shqipëri, ndonjëherë njerëzit nuk i intereson, e kupton,
janë më të hapur njerëzit në Shqipëri me gjërat që ata nuk bëjnë siç duhet. Por ndonjëherë janë më të hapur se ç'duhet. Kështu që mendoj që këto janë disa gjëra që unë do t'i shkëmbeja, që shqiptarët ishin çik më të mbyllur kur vjen tek ajo pjesë, po amerikanët këtu në Kishë këtu ishin çik më të hapur edhe mos të përpiqeshin të duken sikur janë kaq perfekt, sepse asnjëri nga ne nuk është. Edhe mendoj që një gjë në mes midis këtyre dy ekstremeve do ishte diçka shumë e mirë, edhe një balancë shumë e mirë për anëtarët e Kishës. Por më merr malli për Shqipërinë, e kupton kur njerëzit thjesht fillojnë edhe ndajnë gjëra vetë që s'ka lidhje fare me çfarë po flasim ose gjëra të tilla të ngjashme që thjesht flasin kot ndonjëherë. Edhe më merr malli për gjëra të tilla sepse nuk ndodh këtu. Nuk kishte këtu çdo gjë shumë e rregull sepse secili e di çfarë duhet të bëj edhe bën ashtu siç duhet, çdo gjë duket si perfekte, ndonjëherë që thjesht është shumë monotone. E kupton, çdo diell është shumë do jetë njësoj, me dielën tjetër, kur shkojmë në Kishë, pra. Kurse në Shqipëri çdo diel do ndodhte një gjë, edhe duhet bëhet diçka. Kështu që është çik më shumë emocionuese. Por domethënë, unë mendoj që të dyja kanë të mirën dhe të këqijën. Mendoj që Kisha këtu mund të mësojnë nga Kisha në Shqipëri, por Kisha në Shqipëri ka shumë gjëra për të mësuar nga Kisha këtu. Patjetër ai rregulli që mendoj, duke qenë se ato kanë shumë vite, më thënë që e njohin Ungjillin, mendoj që prandaj e kanë këtë pjesën e rregullave, kurse ne jemi, si thua, jemi më të rinj dhe jemi akoma duke mësuar nga rregullat dhe nga gjërat që duhet të bëjmë. Unë doja që na flisësh pak për profesionin tënd, çfarë bën dhe çfarë ke mësuar duke punuar me fëmijët autik. Po, unë punoj me fëmijët autik në shkolla edhe pak a shumë jam si lloj terapiste. Nuk jam terapiste e licencuar, por unë i mësoj atyre sjelljet e duhura, right? Domethënë i mësoj si të përshtaten më shumë me mjedisin ku jetojnë, me shkollën, me gjitha gjërat. Domethënë që ti mësoj të jetojnë atë jetën sa më normale është e mundshme me atë sëmundjen që ata kanë, që se mund të quhet ashtu, ose çrregullimin. Edhe kam mësuar shumë gjëra në punën time, sepse ndonjëherë mund të jetë shumë e vështirë, sepse ata nuk e kontrollojnë dot vetet, ndonjëherë nuk kontrollojnë dot emocionet e veta edhe gjitha këto gjëra, por kam mësuar që të ndaj punën nga jeta ime personale, dhe kam mësuar që të mos i marr gjërat personalisht, se nuk e kanë me mua. Ata po vujnë për veten e tyre dhe e kupton, po përpiqen që të balancojnë ato emocionet e veta dhe nuk e din çfarë po bëjnë, sepse sëmundja atyre ose çrregullimi i tyre ja bën më të vështirë. Por për mua ka qenë një eksperiencë e mrekullueshme, mua më pëlqen shumë edhe kam pasur mundësi që të aplikoj ato parimet e Ungjillit edhe me ata, edhe ti mësoj, edhe kam shumë dashuri për ta, edhe më kanë rritur dhe më kanë mësuar si person. Edhe thjesht ka qenë një eksperiencë shumë e bukur në përgjithësi edhe më pëlqen shumë, edhe po, ka qenë shumë qejf. Jemi drejt fundit të këtij diskutimit. Filluam në një kohë nate, kur ishte errësirë, dhe tani ka lindur dielli këthe nga unë. Dhe mendoj që kjo është një shëmbëltyr e cila ti je, karakteri tënd, Angela, je një reze dielli që shkëlqen. Jam shumë i njohës për shembullin tënd, për besimin që ti ke dhe për shërbimin që ti ke edhe në mision, por edhe në situata të tjera që ti ke qenë. Dhe ajo që do thosha unë për ty, si të mund të përshkruaja unë ty, është që ti je një njeri shumë i vendosur dhe i përkushtuar, të cilët janë parime shumë të kërkuara në këto ditë të fundit, janë parime shumë të rëndësishme. Kështu që faleminderit për atë që ti je. Pyetja jonë e fundit që kemi për ty është, çfarë do të thotë për ty të jesh një shenjtor i ditëve të mëvonshme? Pyetja shumë e bukur për hërura ime, por për mua do thot gjithçka. Gjithë jeta ime, çdo gjë që u bëj, çdo vendim që u marr, çdo ditë, sado i vogël, sado i madh, rrotullohet rreth Ungjillit dhe rreth Kishës. Domethënë, nuk është më që është pjesë e ime, është thjesht kush unë jam. Unë jam një antar i Kishës dhe unë jam shenjtor i ditëve të mëvonshme, edhe përpiqem të jetoj jetën time në atë mënyrë që tregon që unë jam, edhe them sepse unë jam antar i Kishës, është sepse është kush unë jam si njeri. Unë nuk bëj dot asnjë gjë pa menduar për Kishën edhe pa menduar për Zotin, edhe thjesht jam kaq mirënjohëse për këtë mundësi që unë kam, për që unë mund të jetoj parimet e Ungjillit. Edhe mendoj që unë nuk do isha njeri që jam, nuk do kisha gjëra që kam, edhe nuk do isha në këtë
pas të jetës që unë jam pa unë gjillë në jetën time edhe siç e thash, është gjë e rëndësishme në jetën time edhe martesa ime është shumë shumë e rëndësishme dhe dua bashkëshortin tim pafund, por Zoti vjen i pari dhe e di që nuk do kisha martesën kaq të bukur edhe jam kaq e bekuar, nuk mund ta falenderoj Zotin mjaftësisht, por nuk do kisha gjitha këto gjëra që un kam nëse unë nuk do doja Zotin kaq shumë, nëse Zoti nuk do më kishte treguar gjëra që më ka treguar, dhe nëse unë nuk do kisha kishën në jetën time. Prandaj unë përpiqem që të jem shembull i mirë, përpiqem shumë edhe pse ka gjëra që unë akoma duhet të përmirësoj, përpiqem shumë që të jem shembull për të tjerë sepse dua që njerëzit ta njohin këtë që unë njoh edhe dua që njerëzit të dinë gjërat që unë di, por sidomos këto ditët e fundit ka shumë anëtarë që kanë vështirësi të mbajnë parimet e kishës sepse bota po ndryshon shumë shpejt edhe ka ca gjëra që të ngatërojnë edhe të konfuzojnë edhe nuk di çfarë të mendosh, por thjesht unë përpiqem që të qëndroj fort në besimin tim edhe që të ndjek profetin edhe që të dëgjoj Zotin edhe frymën e shenjtë të gjitha. Shumë faleminderit për përgjigjen tënde. Jemi këtu në fund të episodit tonë të tretë. Jemi shumë i njohës për ty, Angela, që more pjesë në këtë diskutim. Duket sikur të kemi njohur sa më shumë për jetën tënde dhe jemi shumë i njohës për ato që ti the. Anita, ke ndonjë gjë tjetër për të shtuar? Jo, thjesht dhe ditoj Anxhelës që më ka emocionuar shumë me këtë rrëfim edhe më vjen mirë që e njoha pak më shumë se që njihje dhe jam shumë e njohëse për dëshminë që ajo ka edhe që tamam të na dha pak nga ndriçimi i saj. Faleminderit. Shumë faleminderit që më dha këtë mundësi. Faleminderit dhe ju dëgjues të dashur, miq tanë të dashur, që dëgjuat këtë episod të tretë. Do të shihemi përsëri javën tjetër me një të ftuar të ri. Shumë faleminderit dhe mirë takofshim.